Në afërsi të fshatit Hyse në Gremirë të Malcisë Madhe gjendet kisha 900 vjeçare Shën Gjonit, monument kulturë i kategorisë së parë, cilësohet si një ndër kishat më të vjetra në Shqipëri, në të cilën sot kanë mbetur vetëm rënojat. Rënojat e kësaj kishe apo monastiri që shohim sot, dikur janë njohur si një ndër objektet e rëndësishme të qytetërimit e besimit katolik. Këtu dikur sipas gojdhënave e dokumenteve të ndryshme për nga mallësia e ndërtimit e veçanërisht e funksionit që kyrente quaj monastiri Shën Gjonit dhe i përkiste rregullit benediktin. Jemi këtu në fshatin Hysaj të Grumirës, ku kemi të ruajtura rënojat e manastirit të Shën Gjonit, Gjon Pakzorit, një manastir që fillon e përmendet që në vitin 1166 për herë të parë dhe në dokumentat arkivore të Mesjetës dhe referuale dimensioneve të kishës, është një kishë me gjatësi 20 metra dhe gjerë 6 metra gjysmë. Kemi të bëjmë me një manastir të urdhit benediktin të instaluar në shekullin e 12, pra në këtë territor. Edhe më vonë, kjo kishë, kjo manastir benediktin, delë si një pronë i peshvit Balesiumit, qytetit mesjetar që shtrihet në luginën e rjollit pak kilometra nga zona ku ne ndodhemi aktualisht, po ashtu edhe në mesjet në periullën kur drishti ka një rëndësi të veçantë në këtë territor, ishte edhe qyteti që vilte edhe taksat e manastirit, çka e bën pra këtë manastir shumë të rëndësishëm gjatë periullës së mesjetës. Edhe në hartat mesjetare, por edhe ato të më vonshme të shekullit 17, del si manastir, pra si një kishë që shërbente për rreth 30 frym familje të krishtera që ndodheshin të instaluar këtu, po t'i referohemi për shembull hartës së Koronelit të 1688-s. Për kishën e Shën Gjonit, studiuesi dhe konsulli francez në Shkodër dhe Grand, pasi bën identifikimin me data dhe vite, shkruan se kjo kishë ka të paktën një mosh mbi 700 vjeçare. Dokumentohet rënoi që në shekullin e 19, po t'i referohemi dokumentacionit fotografik të konsullit francez në Shkodër Alexander de Grand, i cili ka vizituar këtë rënoi manastirin në 1898, ku shfaqet edhe kompanjili në gjendin rënoi, por në një lartësi më të konsiderueshme nëse bëjmë krahasimin me gjendin sotshme. Si duket me kalimin e kohës edhe rënja e materialit konstruktiv, marrja gurve edhe nga banorët për të ndërtuar banesat apo muret rrethuese të tokave për rreth, ka bërë që sot edhe kompanjini ta kemi në një lartësi pak më të ulët se sa pak të dokumentohet në shekullin 19. Ndërsa pjesa e manastirit është i pa prekur, nuk është ndërhyrë pra në restaurimin e tij, e theksova që ka nevojë vetëm për konsolidim të rënojës, as më tepër për të ruajtur pra nivelin e rënojeve që ruhet pra. Muret perimetrali ruhen në lartësi nga 1 deri në 1.5 metër, sa për të krijuar vizualisht planimetrin, planin e kishës. Është ndaluar që të ndërhyjet për të ndërtu faza të reja restaurimi, apo për të shtu një fazë të vonë të kishës që nuk përputhet pra me historikun e saj. Rëndësishme që të ruhet në gjendin që ka sot. Këtu në sit nuk janë zhvilluar më përpara, deri më sot nuk janë zhvilluar gërmime arkeologjike, çka në të ardhmen nuk e kufizon këtë gjë. Instituti i Arkeologjisë në Tiranë, departamenti i Mesjetës, shumë mirë mundet në të ardhmen të ketë një projekt kërkimor në pjesën e brendshme të kishës për të nxjerrë në dritë fazat më të hershme, sepse ne sot shohim kishën e ndërtuar në shekullin e 12, por ne nuk e dimë nëse nën rënojat e kishës mesjetare mund të ketë një kishë më të hershme palokristiane në dimensione pak më të vogla, por e një periudhë më të hershme. Siç ka ndodhur zakonisht në kishat e mesjetës, të ndërtuara pak a shumë të gjitha mbi kisha më të hershme të periudhës së shekullit 6-7. Në vitin 1862, valiu i Shkodrës për çmangur një konflikt të mundshëm në mes katolikëve dhe ortodoksëve, ndaloi pronësinë e kishës së Shën Gjonit për komunitetin katolik dhe shpalli pronë të shtetit. Ky vendim i pushtetit të kohës i kushtoi jo pak këtij monumenti, pasi shumë gure pllaka me mbishkrim historike u grabitën për të ndërtuar shtëpi apo diçka tjetër nga banorët për rreth. Objekti humbet funksionet e veta religjioze në shekullin e 19, pasi valiu i qytetit vendos pronësimin e këtij territori
për nevojat e qeverisë të qytetit të Shkodrës për yllës osmane, pas edhe konflikteve që ndodhin herë mas herë në këtë territor me instalimin e komunitetit slav, i cili kryente shërbesat e tij në rritin lindor në këtë kishë. Dhe për të shuar konfliktet mes religjioneve, valiu qytetit në 1862-shin, Abdipash Çekrezi, vendosi shtetëzimin e kësaj prone. Me shtetëzimin e saj dhe humbjen e funksionit kishtar, ajo fillon edhe degradimin pra, nga efekti kohë dhe mos përkujdesja, duke ardhur në ditët e sotme si një rënoj, ku kemi të ruajtur më tepër pjesën e kompanjelit në lartësinë rreth 7 metra, ndërsa muret perimetrale të kishës vende ruhen nga 1 metër deri në 1 metër e gjysmë. Në pjesën e altarit, në pjesën afër apsidës kemi të ruajtur edhe fragmente arkitektonike si fragmente kapitelesh apo fragmente bazorelievesh arkitrash, që ka tregon që kjo kishë ka qenë edhe dekorume. Por që në memorin historike shumë e rëndësishme, këtu komuniteti i krishterë i zonës vjen në gusht ka një ditë të shënuar të cilët edhe kryen edhe pelegrinazhet komuniteti lokal i zonës dhe në aspektin turistik kjo është një aset i vyer për territorin, është një territor me asete natyrore shumë të pasura, afër kemi luginën e Rjollit, malin e Maranajt, kemi kurrizin kodrinor më pas që vazhdon për në pjesën e Gri Reqit, i pasur edhe me sitet e tjera, si që thashë, si se përmenda qytetin mesetar të Balesiumit, apo edhe rrugën antike Gërëmir Repish që ka lidhur Shkodrën me viset malore. Të gjitha këto pasuri kulturore mund të shtohen pra në paketat ku shkëmbet natyra, peisazhi me kulturën. Pra ka një kombinim të atraksioneve kulturore me ato natyrore. Herë mas here këtu sa herë që ne vim për të kryer ndonjë punë mirëmbajtje në territor, ne shohim turistë që i drejtohen në këtij territori, turistë kryesisht ato të aventurës me biçikleta, me motor apo me thjesht në ecje, çka vlen pra edhe për institucionet që të kenë kujdes si në sinjalistikën rrugore që të drejtohen pra turistët në këto pasuri, por edhe tek monumentit ketë pasur një sinjalistik optimale në gjuhë të huaj dhe në shqip, që çdo vizitor si vendas dhe të huaj të marrë një informacion bazik në lidhje me objektin që kemi këtu në territor. Në këtë vend kanë mbetur tashmë rënojët e një banastiri benediktin rreth 900 vjeçar, i cili është një tregues i identitetit ton kombëtar, por rruga për të shkuar deri aty është e mbushur me mbetje dhe kalohet me shumë vështirësi. Për e më shumë se një shekulli antarë të familjes Ibar kujdesen për kishën e Shën Gjonit në fshatin Hysaj në Malcitë Madhe. Ismet Ibar me profesion mësues historie tregon për kujdesin që ka për këtë vend të shenjtë. Qëllë fillimet e shekullit 20, rreth vitit 1900, familjes tonë jeshtë lanë në kujdestari këj manastir i kishës e Shën Gjonit. Jo se kena pas një vlerë të veçantë nga familjet e tjera të katunit, por njën nga familjet muslimane, se çdo familje tjetër e katunit do ta kishë mirë majtë që kemi majtë ne. Dhe po që se kjo kishë është dersët, nuk është nga familja jonë, po është nga krejtë zonë, ngrejtë katuni, që është respektu si diçka e shajtë dhe me shumë vlera. Jo vjoni së është për kujdesin? Vazhdojmë, normalisht jo me ato ritmet e se të partë si kur kanë kenë edhe shumë modlanën, kenë edhe shumë punë, por edhe kisha dhe që po mundot të i bërë do investime edhe do mirë majtë. Në këna ma të i për, pas i kardin në këtë doj stadit, ta shi besën është kolaj me menagjohë. Kujdestari kishës faktin që aja është musliman dhe ruan manastirin që i përket një feje tjetër, e quan diçka normale. Nuk diskutohet qështja, bilës është farë interesante, është respektuar si është respektuar si institucion, nuk ka shikua, gja mi kisht tjetër, këtu më veni shajtë edhe është një amat e për. Kretë katune janë mirë njës bile dhe ata ma shumë e kanë majtë si katune, se sa kemi majtë, nuk më bërsh gja vetën, por nuk e majtë i katune, që ka vlera katune, ka vlera. Ismeti kërkon që institucionet shtetërore të kenë një vëmendje më të madhe ndaj këti objekti,
I cili po frekuentohet shumë gjatë kësaj periudhe edhe nga turistët e huaj. Frekuentohet edhe si kish, edhe si monument kulturet. Edhe nga pelegrinit venës, por edhe nga venet e Evropës, bin Czech, bin Polak, German, Angles, bin biles këto kote e fundit kanë fillu marrë me ritme më shpejta, edhe ma shumë. Por kanë vështirësi, ka tabela rrugës, edhe si që patë edhe vetë, në u blokume dhe të ura aty, se spatë me dhe ura me kalua këtë marrë me makinë. 13 martit e shnendej që vinë shumë, bëhen afro 2000 vetë në ditë, në për të martë, dhe pastaj gjitha ditë të javës, pra nga marsi ku fillojnë, deri me 13 qeshor, këtu ka dynje të besimtarve, edhe katolik, edhe musliman, edhe turist. Tashmë në këtë kishë manastira në bërë disa rekonstruksione, por ende të pamjaftueshme. Bashkia Malcisë Madhe ka një vëmendje të veçantë ndaj monumenteve të kulturës në territorin e saj. Ajo ka një strategji të qartë për ruajtjen dhe promovimin e këtyre monumenteve, duke i konsideruar ato si një trashëgimi të çmuar historike dhe kulturore. Monumentet e kulturës për Bashkinë Malcisë Madhe janë shumë të rëndësishme, një atraksion për turizmin, cili po merr një hodh zhvillimi shumë të madh vitet e fundit. Turistat të cilët kanë përqendruar vëmendjen e tyre tek njësër monumentesh si që janë Syri Sheganit, Shpella Plumave në Reç, Kisha Shën Gjonit në Rash, Ujvara Selcës, shumë monumentet të tjera, të cilat Bashkia Malcisë Madhe po i mbështet me infrastrukturën e nevojshme për të aksesueshme për të gjithë banorët, por edhe turistat të cilët tërhiqen nga këto monumente. Sinjalistika edhe nga një projekt që ka zhvilluar Bashkia Malcisë Madhe me Fondin Shqiptar Zhvillimit për sinjalistikën turistike, për markimin e gjitha këtyre monumenteve kulturës dhe turistike, është vendos kudo në Malci edhe për kishën e Shën Gjonit, por që është dëmtua, nuk mund të mohojmë që është dëmtua, por që Bashkia Malcisë Madhe do të rivendosi, do të reagjornoj këtë sinjalistik. Kisha Shën Gjonit është shumë e frekuentuar. Gjatë ditëve të pelgrinazhit të 13 martave është shumë e frekuentuar nga banorët, por edhe të ardhur, jo vetëm banorët për rreth të zonës Gruemirës, por edhe të ardhur, për shkak të vlerave që ka si kishë dhe që njihen gjërësisht. Ka interes për turistët e huaj për të vizituar? Ka interes, vinë, dalen, e kërkojnë, duan të dinë se ku është. Jo vetëm në periudhën e pelgrinazhit, siç e thash, por gjatë 12 muajve të vitit vinë dhe e vizitojnë. Bashkia gjithashtu vjen bashkëpunimin me institucionet e tjera siç janë Ministria e Kulturës apo RTSH Shkodër për të siguruar mbështetje qoftë me projekte por edhe me mirëmbajtjen e këtyre monumenteve. Bashkëpunimi ndërinstitucional mes Bashkisë Malcisë Madhe dhe RTSH ka qenë dhe është për qoftë për sinjalistikën, qoftë për evidentimin, qoftë për mirëmbajtjen e këtyre monumenteve të kulturës, kudo, jo vetëm në kishën e Shën Gjonit të cilën e diskutuam, por gjitha monumentet e tjera që janë të pëlqyera nga turistët edhe nga banorët. Vëmendja Bashkisë Malcisë Madhe ndaj monumenteve të kulturës ka ndihmuar në ruajtjen dhe promovimin e trashëgimisë kulturore të zonës, ndërsa kisha 900 vjeçare e Shën Gjonit ende nuk po shfrytëzohet ashtu siç duhet, si një aset turistik për të thithur sa më shumë turistë huaj, për të njohur me këtë histori të veçantë të kësaj kishe, që i mbizotëroi të gjithë sulmeve dhe vështirësive për nën shekuj me radhë, duke trashëguar dëshminë e identitetit ton kombëtar deri në ditët e sotme.